Ve sot, që vjo, ve sot, solemnisht jap fjallën tu, që në këtë salë, unë nuk merem më me ty. Kryeministri Edi Rama e ka mbajtur premtimin e Bërmajnë e kaluar për rreth një vit, por ligji i ri për energjinë e bëri ta thyente betimin e tij e të replikonte me ish kryeministrin Sali Berisha. Në kufirin e 5 viteve, kur ne jemi të bindur se do të arrim ta kthejmë sektorin energjisë në vend nga sektorin e problemeve më të mëdha, në një sektor fitimprurës për ekonominë tonë. Çfarë të keqe tjetër do t'i bësh ti këtij vendi me këtë ligj që sjell sot? Ja u numëron tani dhe gurët e shtëpive, do t'u marrin shtëpit në qofë se s'paguajnë energjinë. Ti e shtruan një fatkeqësi kombëtare. Me një qeveri e cira, çdo gjë tjetër mund të bëj, po qeverisë tuk qeverisë. Ne nuk kemi një shkop magjik që çfarë ju shkatruat dhe çfarë ju bët cop-cop në 8 vjetë. Ne ta rindërtojmë dhe ta rivëm vënd në 18 muaj, por shqiptarët nuk janë dele, që ju e t'ju bëni bariun. Të dy politikanë debatuan edhe për rritjen e numrit azil kërkuesve nga Shqipëria për herë të parë Sali Berisha, e cilsoi atë azil politik. Fakti është që kemi të bëjmë me një moment kur ka një keshkuptim të madh nga njëra anë, i krijuar në raport me një nevojë të shpallur të Gjermanisë për rreth 45.000 të huaj, por me profesionet të caktuara dhe për arsye caktuarit ekonomisë gjermane, në raport me nevojën, dëshiren, aspiratën e njerëzve për të shkuar në Gjermani. Dhe po ikin se pas ka fajnë Gjermania, po Suedia, po Franca, po Austria, po Britania e Madhe, që të gjitha kanë 2-3 fishim të kërkesave për azil politik. Nga ana tjetër, mbi këtë keqkuptim, ka hyrë veprim elementi kriminal dhe mjafton të shikojmë në vendet fqinje dhe kemi të njëjtën situatë. Ke homofobi. Ti ke frikë nga njerëzit. Dhe thuhet largohen absolutisht. Të largohen sa më shumë shqiptar sepse u këndon të zezë. Po ti je i bindur që Egzodi është stadi para përfundimtar i kapitullimit total të një pushteti më antipopullor në 24 vitë të fundit që sollet me mashtrime gënjeshtra monstruoze. Por debateve në seancë plenare nuk ju shpëtoi edhe Erjon Velia, i kandidati shumicës për Bashkinë e Tiranës. Po kur ka ndodhur ndonjëherë dasëm me dy raundën kështjellës të kështjell dhe rost më maja? Dhe di që i ka problem dasmat, edhe ne tjerët që martohemi si shqiptar nuk e di si martohen ata, por ne smartohemi me kushërinë, kështu që kjo është një gjë e mirë. Problematika e rritjes së numrit të shqiptarëve që kërkojnë azil politik në vendet e Bashkimit Evropian ishte pjesë e diskutimeve të gjithë deputetëve, bashkë me të pjesë e debateve. Ishin edhe deklaratat se kush fiton në zgjedhjet e 21 qershorit.